Bismillahirrahman rahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falëndrimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, atij bëjmë hamd ashtu siç e meriton ai. Selamet i dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë besimtarëve, të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vazdojmë të shpjegojmë librin Al-Qiyamah as-Sughra apo Kiameti i vogël, e që do fillojmë edhe në këtë ders me shpjeguar disa prej shajeve të vogla të Kiametit, të cilat i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij dhe që ka paralajmëruar për to. Sot do të flasim rreth një hadithi, domethënë si fillim, që pejgamberi alayhis salam ka thënë se si ummetet e kufrit, ummetet pabesimtare, do t'i mësojnë ummetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për me acceptuat. Hadithin e transmeton Thawbani radhiyallahu anhu, kurrë se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ju shaku al-umum an tadaa alaykum kama tadaa al-aklatu ila qas'atiha." فقال قائل من قلة نحن يومئذ قال بل أنتم كثير يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن فقال قائل يا رسول الله وما الوهن قال حب الدنيا وكراهية الموت في عمر السلام كت حديث بثوتسة Ymetet e tjera, kanë më mësu juve, ymetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu sikur se që ja mësu njeri ju i uritur ushqimi ti cilën e kam pjatën e tina, ose në sofrën e tina. Ashtu të ja mësu në ymetet e huja, ymetet e kufrit, ymetet e pabesimit, ymetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ke po, kur njeri ju kur tjene i uritur, ata që e ka para tina e fshinë, e hanë, e copton edhe slen kur gjën ta. Kësisoj të të kanë me jo mësy juve, ymetet që me jo hongër juve, me jo coptu juve, muslimanve. Një prej sahabive dhe të ja Rasulullah, a qatë shpak këna me konë në të kohët në? Sahabive ku është bo mërzitur, bo mara ka thonë, pëse a qatë shpak këna me konë në musliman në të kohët që s'kena me mujtë me ju bo balë ymetetve të kufrit? Jo, ka thonë, kini me qenë shumë në të kohë. Mirë po, sikur se shkuma e detit, sikur se uji kur kalon me një lugin e sejl, kur ta merë vërshimet një lugin, a e ke po thot alen tjetër se në të kush gjësi shkuma, a i uji shkon për alen shkumën, thot kësisoj thot jeni në atë kohë, shumë kire me konë numër, mirë po sikur se shkuma e detit apo shkuma e uji që kalon në një lugin, thot gjdu këtë kalaj, s'ka kur gjë prisojna, ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابه ثوت اذا الله عز وجل المهابه كما ngrejthot prej zemrave të armikut ju at frikën që e kanë ndaj juve heibetin që e keni pasi muslimant që kur ju kanë pa thot kufart ju friksu vetëm nga pamja juve që to thot kam i vjek Allah azza wajel kufarve thot Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Dhifanna Allahu fi qulubikum al-wahn." Dërsa dhat Allahu azza wajel ka më futur në zemrat e juve al-wahn. Ka thonë ja Resulullah, çka është al-wahn? E kanë vetë sahabët. Ka thonë al-wahn është hubbu ad-dunya, dashuria për dynjë, wa karahiyatu al-maut, edhe urrejtja e vdekjes. Kto thot kam i futur juve muslimanëve në zemrat e juve. Andaj kjo është prezente. Kjo është për shajeve të vogla të kiametit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka paralajmëru për ta. Që kanë më mësu ummetet e huaja, ummetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç ja kanë mësuar në për histori. Rastin më konkret e kem, domethënë, kur është shpartalluar perandoria osmane apo khilafeti osman. Khilafeti ombrella e muslimanëve që ka qenë atko e që e ka bashku islamin me një shtetë vetë, ka qenë perandëria Osmane, khilafeti Osman. Ymetet e kufrit, ymetet e perëndimit, ja kanë mësu këtë ymeti dhe e kanë coptue. Për shkak se, kër muslimant jënë bashkë, pa mërë parasysh, dalimi i tyne në gjyra, dalimi i tyne në falme, dalimi i tyne në nacionalitete, dalimi i tyne në dështë adhën mendime, mirë po bashkësia e tyne ka bo që mësë me mujtë, ymetet tjera mjë përbal ymetet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.
Andaj e kanë shpartalu i metin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ju në mledh në kuvende të ndryshme të cilat historia i ka dëshmuar dhe janë valide për me shkatërru i metin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe e kanë shkatërru, domethënë kanë hëngur ashtu që kanë coptuar, sikurse i shohim se shtetit islame që janë sikurse copa tatlijave, domethënë katrori i kret me vizore i kanë coptuar metet e huaja, edhe i kanë vënë njerëzit e vet aty për me udhëheq me ato shtete. Edhe në qëfë se shkojnë ata njerëz, zvi njerëz me efkare, me mendime tyne që me shkatru fejnë Allahot subhanahu ta'ala. Sisojnë do dhe në akhirë zëman, me i coptu dhe me i shkatru metin e pengamerit sallallahu sallam, si kurse që është në ditët e sot, dhe më thonë, ku i meti pengamerit sallallahu sallam është duke jetu me një qasët më të shtira të periudës e ti, historikot ti, ku jenë mësy, dhe më thonë, armiqët e islamit për me vjedh islamin, me vjedh pasurinë e muslimanëve, me e coptu i metin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pyetja që lind këtë aspekt është se për çfarë arsye më atë deri te kjo? Ku është faji? A është faji te ne, a është faji te këta? Faji është tek ne. Bos hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, faji është tek ne. Pse se ka bë do pejgamberi alaihi salam ka thonë, ja Allah ka thonë mos e shkatëroj imetin tem me thatsina, me uri, ja ka pranu doan, Allah Zuzjel. Edhe në qëfë se në herë një pjesë të imetit e rok uria, e rok thatsina e madhe, komplet imetit nuk e rok. Andaj, ja bojnë disi që me ushqy në me zveti. Doajnë tjetër që ka thonë, ja Allah ka thonë, mos e mundësë që imetin tem me e marë komplet armit që të islamit, më thonë, me e marë, me azoptu e komplet, armiqët e islamit. Përveç të qofë se ata bojnë luftra në mëzvete edhe e lejojnë gjakin në mëzvete në gjakin në muslimanve. Kjo është shkaki kryesor. Edhe që e rafi njëni tjetrit, ja derdhin gjakin njëni tjetrit muslimanve, kjo është edhe e prishin gjematin e muslimanve, atëherë thotë Allah Zogjel, kamë ja mundësu i meteve tjera, i meteve të kufri që me ardhë dhe me sundu i meten i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shkak që i metet e tjera neve me napru derin këtë dereqe, për shkak se ne problemet i kemë atë mrenshme, i kemë problemet e mrenshme, kurse si nuk jemë të akvazhin dhe Allah të zogjel, obligimet e ti nuk i kryna, ja lejojna gjakin një tjetrit, edhe kësisoj për qahët i meti pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, edhe vjen deri të sundimi i tina. Sundimi i tina nga armiqët e islamit. Nga se, si që thash më herët, kur muslimant janë një grusht, kur muslimant janë të fort në mezveti, edhe ja kanë frikën Allah të azzawajel, edhe ja kanë një shtetë vetëm, nuk ka mundësi i metit e kufrit marë dhe me të sunduti. Por përqarja që është mesin e muslimanve, vrasja që është mesin e muslimanve, kjo është shkaku kryesor edhe mos kapja për fenë e Allahut subhanahu wa taala që ummetet e kufrit kanë ardhur dhe kanë sundu ummetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk do të mund me sundu kurrën e kurrës komplet ummetin e pejgamberit alaihi wasallam. Komplet ummetin me tërsinë e tij nuk do të mund me sundu kurrë, nga se kjo është premtim nga ana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çështja tjetër apo shaja tjetër e vogël që do e cekim dersën e sotit është se në akhirë zaman prej shajve të kiametit është që do të ketë shafitje të tokës. Do të ketë nxjerrje nga toka të gjanave, nxjerrje nga toka pasurive, po gjithashtu thotë do të ketë edhe eklipse të ndryshme të tokës, edhe do të ketë metafroz me përkthyer kështu shqip metamorfozë bjën dhe më thonë kalim bjën një gjendës në gjendë tjetër, ose me shëndru Allah zvegjel një njëri në kafsh. Kjo metamorfozë në shqep që bibike si gju shqipe që ne e keme, që nuk është dhe më thonë fjallë shqipe kjo. Mirë po, në për këthejmë qashtu mundet me dal. Për nga meri sallallari vësallem ne ka të regu se kështu do tjetë, ka me pas shafitje tokës, ka me pas gjëra që do i nxjerr toka, po ka me pas gjëra që Allah Zogjel ka mi shëndru njerëzit në majmunë edhe në derë. Prej umetit për nga merit është fjala, jo prej umetit e tjera. Prej umetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Për shka është kjo? Për shka këse thot, në atë vend thot, kamo përhap piri alkoholit, kamo përhap zinaja, kamo përhap kamata,
kam u përhap veshja e mëndafshin nga burrat. Këto janë shkaqe të cilat e bojnë pastaj që Allah azza wa jall më dënu edhe më çu kësi dënime. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që transmeton Taberani në Mu'jam al-Kabir, hadithi është sahih nga Sa'd Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu thotë se قال سيكون في آخر زمان خسف والقذف ومسخ إذا ظهرت المعازف والقيانات واستحلت الخمر. بيغمير عليه السلام بثوت ناخر زمان كما بوستوت شام يتوكس شفيت يتوكس كما بوست نزيرية توكا كما نزير أتو شو يكون برنسين يساوي سيكون شو يكون حديثة شو دون زير آري أرجند ساشو do të del, domethënë lumja ofrat do të shterret do të zjerr prej saj ari dhe argjend që do të vriten njerëzit pas tina 99 prej tyre vriten njëri pështon. Pastaj thot ka më pas gjithashtu khasef edhe mesh kam i shndrua Allah azza xal njerëzit në derra edhe kam i shndrua në majmun. Për çfarë arsye hadithi e shpjegon? Idha dhaharat al ma'azif, kur të shfaqen veglat muzikore, ka thonë pejgamberi alayhis salam, kur të shfaqen veglat e mëdha muzikore, veglat muzikore që bëhet muzikë me to, wal qayanat, edhe muzikat përhapet shumë, wastahallat al khamr, edhe ka më bëh halal alkooli, e bojnë muslimanët halal alkooli. Këto thot kur shfaqen, pritni thot që ka më pas shembje tokës, shafitje tokës, nxerje tokës, ato që i ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe shëndrimet që do të shëndron Allahu azza wa jall njerëzit në derra edhe do të shëndrojnë në majmun. Një prej sahabive, Aisha radhiyallahu anha, vet ja Rasulullah, a kena më shkatrur thot na duke qenë mesin ton njerëzit e devotshëm? Thot po. Edhe pse kanë mesin e këtyre njerëzve njerëz devotshëm, thot kur përhapen këto çështje, keni më u shkatrur. Keni ma shkatru. Andaj, qështja është shumë serioze, nëse, wallahi, ne jem duke i përjetu këtë qështje. Jem duke i përjetu këtë gjona. Sët me folti kundra i muzikës të je i prapambetën. Me folti mi thonë që muzika është arami, dhe në kodë thëtë ku jetë e të ube, dhe të ja, në Afganistana, në Afrikë, dikona, në gjungula. Pse? Se është bon jetë për dheqë me muzika për njerëzit. Veglat muzikore, diçka artë, kulturë zonë. Pile pile, në shumë emisione, televizione, kajnë që opera s'po funksionan, s'po funksionan ajo, s'po funksionan kjo. A këto jënë për shenjet kiameti që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kur shfaqen këto, është për shenjet kiameti edhe shfaqen, domethënë, edhe dënimet që Allah azza wa jall do i bën për njerëzit. Hadithi tjetër, thot Allah, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Ibn Abbas e transmeton hadithin, thot leje biten në thot akwamun min hadhihi l'umme ala taamin wa sharabin wa lahwin fa yusbihu qad musikhu kiradatan wa khanazir. Thot kan me kan thot njerës për jumeti tem kan mumlel natën, thot edhe me hangar edhe me pi o shem me pi në dryshme edhe me hangar o shem, thot edhe me kalu në të kotën, lehu, në loj, edhe në dëfrim, natën, thot deri sa thot në mëngjes, yusbihu, thot wakat musikhu, thot edhe kur në mëngjes, këta njerës të shëndrohen, në kira të të valkhanazi. Kanë mu shëndrohen majmun edhe në dera. Në metën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse e qoj natën dëfrim, e qoj natën duke pirë alkohol nështë, duke i bo haram Allah të zogjel, e qoj natën në të kotën, në lojnë atë kota, në kur gjëheq. Thot edhe e qoj natën në shqime dhe në pijen të prime. Thot këta njerëz, më njësë i zanë, të shëndrum në majmuna dhe ndera deri në ditën e gjykimit. Dikush më me vetë për se si ndodhë kjo shambja tokës, a ka argument, a ka ditë e ku do ndodhë, ka ditë që do ndonë lindjen përëndim, po ka ditë që komplet një ushtri Allah zëgjel dhe është duk afer, afër Medinës si shoqë në hadithe kur do të mësojnë muslimanët Islamin, ushtri e kufarëve do ja mësojnë me muslimanët vënat e shajta islame, Allah azza wa jall do i shndrron, do i shkatërron në tokë, do të shafit gjithën, vetëm një prej tyre do e lënë gjallë që më shkuë dhe më u tregua muslimanëve se çka e fazjet atë ushtri.
Në kjo është për argumenteve që vjen deri të shkatrimi këtëre njëzve shafitja, shafitja në to. Për i shajeve të kiametit gjithashtu është shtimi i pasunis. Tjetra, e treta përsonde, shtimi i pasunis. Ka me poslët shumë pare, shumë pasuni, sa që s'ka me poslë kush kun jam i adhon zëqatin e ti ose sadakën e tina. Për këtë shkak për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë hadith se, thot shpejtoni, jep një sadak se ka me arë një kohë, thot që ka me umërzit personit që ka pasuni, ka me umërzit, thot që s'ka me poslë mundësimi i adhon pasunin e ti dikujt. Sa që i shkojnë të filon njeri që ka poslë nevoj me herët, për pasuni edhe për pare, dhe i thot se meri 10 dinar, sigurtash 10 dinar e kem cek se 1 dinar ka 4.25 gram ari. 10 dinar i bjen dhe më thonë me gram tëna, me i shumë zue e që i bojnë para ato. Me a thonë nuk i merë, se thot sigur t'i shahar dhe dje, i kësha marë. Sigur t'i shahar dje, i kësha marë, dhe sa thot s'kam nevoj. Kjo dhe thot që ka kaluë kjo prej, njëherë ka ndodhë kjo, në kohën e kem spigu dhe në dirësët e mëhershme, e Omer ibn Abdulazizit, ka ndodhë kjo kohë që s'kan pas njerëzia, kun jam i adhon sadakën, sa që e kanë virë në përpem, bukën, ushqimin, me hongër kafsht e egra, kanë qitë ushqim edhe në për kodra për ujqit, edhe për kafsht e egra, se s'kan pas kun jam i adhon, se ka që, asë shumë ka që balak, Allah azza wa jall, në kohën e Umar ibn Abdulazizit, edhe pse sundon prej vitit 99 Hijri deri në vitin 101. Dy vjet ka sënduë, çaj bereqet madh i ka thënë Allahu Azza wa Jall. Se ka qenë njëri adil i drejt. Edhe Allahu Azza wa Jall e ka ngrit. Thotë edhe ku kanë marrë vesh çoban që ka dek Umar ibn Abdulazizi, kur ja ka nisë të ujë ku më i hangër delet. Thotë se ujë ku ka kalu në përmes deleve si ka hangër, thotë delet, për shkak se ka pas me hangër ball. Kër ja ka njës me omër delet, ka thonë pas ka dek, ka omër ibn Abdulazizit. Kësiso i ka ndodhë një historin islamen. Mirë po këta, kjo nuk do të thot që i do ndodhë prapë. Do ndodhë edhe në kohën e Imam Mehdiut, që do të vjen një presë musliman që ka me pas pasën i shumë. Do ndodhë gjithashtu në kohën e Isaot a.s. Që njërzia, me një kalevesh rosh, kanë me ngvi një lagje. Prej një lopë, thot, kanë me pi qumsht një fshat i tërë. Në ka me pas bereqet, që s'ka me pas nevoj, dhe më thonë, për pasuni s'ka me pas nevoj për levërdit ndrysh me dënjas. Edhe pika e katërt, edhe e fundit për këtë ders, insha Allah ta'ala, është për shajve të kiametit, thët që me i dhonë selam vetëm atë njëri që nje. Ka thonë për kiametit sallallahu alaihi wasallam, ka marrë një ku, në akhirë zaman, që selam aleikum, këtë i thush dikonja, i thu vetëm ati që nje. Ati që që nje, si thua selam, as kelam, ka përqenë sa susi me ka përqenë një i dekt. Asim në dëshmitarë të kohë? Jem dëshmitarë. Në ujë mu i dhonë selam urimit Ramil dhe ati që e një. Së në me bo mi dhonë që tash selam dikunja që nështë ta se tash u bo problem se këtë në ere, pak më ere të kush ka pas mjekër i dhash mi selam, aleikum, aleikum, selam të akthejke se s'ka pas mjekër, këtë tash kulera për shumë mjekërat e mësmi apo vathin të i bo aki jep selam. Që u bo adet, që qërë zotit, elhamdullat që u bo adet me shumë mjekër nëse probleme këna pas këtë punë. Ta shu po problemi dhe në selam diku nja. Mun ka ndodhë, selam aleikum, veç ka shu njëri, që masane e kun po që u konë kullerë. Mi dhe në diku nja selam, thët, asë bukina i përshëndetje matë mirë, thuj mirë dita se na shqiptar jena. Më dhënë edhe këtët përzijet, thuj mirë dita se na shqiptar jena. Asë din se selami është përshëndetje banorve gjenetit. Selami është doa për njërijun. Qësitutë i selam aleikum i kini zëtsevabe. Selamun aleikum wa rahmetullahi, ki 30 sevape. Ai kur ta kthen edhe ai ka sevape. Çështu dushmonisti nga ky aspekt. Jo vetëm ai ka lënë tradit pejgamberi alayhissalam i thon selamun aleikum. Selamun aleikum, selam i paqja, mëshira e Allahut. Truk të rahmeti Allahut ty. Wa rahmetullahi. Edhe rahmeti Allahut qof mbi ty o valla. Wa barakatuhu edhe bereqeti Allahut rrok ty. Dua është kjo. Wa alaikum salam, rahmetullah, alaikum ala, edhe ty mbi ty qoftë Allah salam e paqja, e qoftë rahmeti Allahet, e bereqeti Allahet, a s'ka ma mirë se kjo ma? E jo mirë dita s'ki kur gjësë problem për ta. Kjo është problem për muslimonin, është bereqet. Nga se, për nga mirë sallallahu alaihi wasallam ka paralajmu që, kur dikush fillon me fjalë, para salamit, masanej, mësja merë salam. Edhe në qëfëse e për masanej. Andaj i prishevit kametit është
kur ne i japim selam atij që e njohim. Atij që e njohim, nuk i dhana selam. Bile ashtu i haditheve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vetë në sahabi, ka thonë ja Rasulullah, bëm nasihat, ka thonë jepi selam ala men arafta o men lem ta arif. Ka thonë jepi selam ati që e don, edhe ati që nuk e don. Ata që e nje, edhe ata që nuk e nje. Jepi selam. Mirë po kjo është bo problematike, si që thashe dhe më harat, është bo problematike që ne dhe më thonë për jetojmë si shajt kiametit, që ne nuk i dhamë selam përveç që ati që e nje. Bile, bile, është edhe ma e ron që dikon edhe për muslimanve për gjamiës, që kanë erdhje në gjami Radovarit, me bo me po me nëj familjar të vetin, a me nëj gru ose selam aleikum, ose ta këtën shpinën, ose bo atë kishë së pëtëshomës me dhonë selam se i vje morre, që me dhonë ty selam. Kja, halau me heron. O vlaj dashën, pse po friksosh me dhonë selam? Një bëj vlaznivi ku me dhonë selam me një farveni, më ka ndodhë rasisht, ta më ke bo probleme shumë dhe ku shkohet i shpija. Pse? Tha vlaznin, tha i mi ke shtin për qanje, tha problem po kam me ta, pse më ke dhonë selam? Po dhe na si më s'ta përhapmi selamin, po kush me përhapë selamin? Ti dush me nalë, mi asvigu ati i njerantit, gjahilit mi thonë o burë, selamin nuk është shpreje e tyne erit, qush me nënë ti? Po qush të e ka do me thonjen? Selamin është përshëndetje muslimanve botëror, nga se kemë problem, na jena shqiptar, a i tjetëri thot na jena bashnjak, a i tjetëri thot na jena amerikan, e kështu me radhë. Qysh mu marrë vesh, kur ti mi shku e me në Evropë, dikon edhe shena i muslimon, mi dhonë mirë dita ati natë, mërë vesh aja? Kur ti thush selam aleikum, a i takëthen selam, aleikum selam, ku ka vla jenë muslimon, elhamdulillah. Dhe thonë kjo është përshëndetje, botërore, nacionale, dhe më thonë, dërkomtare e muslimonve. Në moment që ti i thu dikon një selam në aleikum, a i e mërë vesh që ti ku ka muslimon. Po edhe në qofë se sa mësash musliman, është sielja e islamit, kur të taj selam aleikum edhe din që sa musliman, ti dush me akti, wa aleikum atina. Jo wa aleikum selam, po wa aleikum. Pse? Se ka ndodhë një rast kur jahudit kanë kalu pram për nga merit al-islam edhe i kanë thonë, esamu aleikum. Esamu, jo esselam, po esamu aleikum. Esam i thujnë, sum është helëm. Ose sam i thujnë vdekje sarabisht. Dërdogt vdekje i ka thonë për nga merit al-islam. Jahudiju i ka thonë të rogë të vdekja, të kapë të vdekja. Aisha e ka marrë veshë dhe i ka thonë ty të rogë vdekja, ti e kështu e ashtu ka fillu me fy Aisha. Ka thonë, leo është Aisha ka thonë se unë i thash, wa e lejko, me dhe ty ashtu. Qo se ka posë për mirë edhe ati, edhe në qo se ka posë për shërë, ati këthe jetë. A në kjo është etika e selamit, etika e muslimoni që mi dhonë, muslimoni selam, ati që e njefë edhe ati që nuk e njefë. Andaj, është mirë që kur dikunja jashet i paret e islamit, edhe e din prafërsisht që është njëri musliman, edhe është i gjamis, jepi selam. Po edhe ndikon që fse e lera largë, që i ka të paret e islamit, jepi selam. Këse ta shu përzi i hesapi. Nuk përdi se kush o musliman, kush nuk o musliman, se që shka thonë për nga meri sallallari e sellem, kini mi ju përgjasu e atyne, thot, edhe në që fse ata futin birën e hardhucit edhe ju për masë. Kini mu fut, ka thonë ja Rasulullah, krishtertë edhe ja u ditë, ka thonë, po, po, ku një atjetër? Më thonë, qatë shumë të më thonë, jena të ju shku për mas, sa që s'po ditë, cili o musliman, cilit mi dhonë selam, me cilit mi dhonë selam. Të jënë katër prej shajve të voglja të kiametit, që i kem pregadit për këtë dërs, e lusëmi Allah në zëvëgjel që të mësojmë në këto shaja, edhe të pregadit mi për takimin me Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu ala nëbjen Muhammed, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin.